As rreshet e shiut nuk e ndalën që bregdetit Arzezës në Fier të kthejnë në një pistë garash me kuaj. Në aktivitetin që zhvillohet për të 5-ën herë, zi morën pjesë 5 ekipe nga qytetet e Shqipërisë, të cilët garuan në stil të lirë në gjatësi prej 5 kilometra. Në garën që të roqi vëmendjen e 10 vizitorëve, fitues u shpall garuesi nga Shkodra, i cili i kërkoi që ky sport të marrë më shumë vëmendje. Jam shumë krenar, shumë adrenalin ju kam. Vllan një spektakël e më të mirë fitun. Edhe shiqur se i ban të sportet bukra. Kam mbi 20 vite që jam profesionist në pajt. Por jam edhe profesionist në qanë me hipizmin e me shpejtësin. Por që kjo ishe një garë tjetër e veçantë. Organizatorët pohuan me keqardhje se ky sport me qindra dashamirës në vendin ton nuk po merr vëmendjen e duhur dhe është tërësisht jashtë vëmendjes së Ministrisë së Sportit. Problemi është që nuk po funksionon federata jonë. Nuk po mblidhet për të bërë kryetarin e federatës. Kryetarin ndoshta është i zgjedhur, por në ekipet nuk lajmërohet kurrë. Kështu që kërkesa jonë është që zgjidhin kryetarin e federatës edhe të marrin pjesë nga ndërkombëtare në Europë. As nuk kena një organizim mirë fill, domethënë vetë. I bëjmë për shef. Na kërkojmë një veterinari të paktën të mirë me pas të mirë vilt, që të na vulosin që mund dalim jashtë me kuaj. Se vetëm për një asaj punë nuk mund dalim jashtë. Qysh 19 kërkojmë hipodrom edhe s'na plotësohet. As për hipodrom, as për jumping, as për endurance, as për kurrë. As kërkon nuk i kena dyrt të çil, gjithkund i kena dyrt të myllun. E veçanta e kësaj gare ishte e pjesëmarrja e konkurentit 12 vjeçar Roan Kallbaqi, ekipi Dursak, i cili doli fitues i vendit të tretë. Është hera parë që marr pjesë tek kjo garë dhe dola në vendin e tretë. Unë mendova që të isha sa më i qetë edhe të përqendroj vetëm te vetja dhe te kali, derisa të kem mundësi të vazhdoj të garoj. Garuesit kërkuan që Shqipëria të ketë një federatë mirë fillt, hipodrom dhe ambiente të përshtatshme, pasi do tërhiqte jo vetëm pasionantët e hipizmit, por edhe turistë të shumtë.